Një vendim i Këshillit Kombëtar të Territorit për prishjen e rrethimit të katedrales ortodokse në Tiranë ka përplasur qeverinë dhe kishën ortodokse. Përfaqësues të kishës akuzuan qeverinë se po dhunon një objekt kulti që është simboli besimtarëve ortodoks shqiptar. Me vendimin e Këshillit të Rregullimit të Territorit u mor ky vendim, por ne jash arbitrar, sepse siç e shikoni edhe juve, po bëjnë veprime për neve janë abuzim, është dhunim i këti vëndi kaq të shenjë i katedrales Ngjallja e Krishtit, po prishen muret rrethues pa një konsensus me kishën ortodokse. Janë bërë për i të vërtetës disa diskutime, dialoge, por nuk u mor një vendimi për bashkët. Kisha ortodokse nuk e pranon që të prishet muri rrethues për disa arsye, sepse ky është një vend i shenjtë dhe muri është i nevojshëm për të ruajtur edhe objekti. Mirkon Çako, përgjegjës si katekizmin në kryepeshkopatën ortodokse, sqaron se midis kishës dhe qeverisë ka patur disa takime për të gjetur një zgjidhje që do t'i kënaqte palët, por nuk është gjetur konsensusi. Çako deklaron se kisha ortodokse do të reagojë për këtë dhunim që po i bëhet, të cilën e krahason me prishjet që diktatura komuniste i bëri objekteve të kultit. Ky veprim që u mor pa konsensus në kishën ortodokse për ne si shtash është një dhunim, fatkesin na kujton 67-ën. Na kujton ato veprime që bëri qeveria ateiste komuniste asaj kohe, ku dhunoi objektet e shenjta dhe kështu ka filluar edhe me Shënavlashin kur u prish muri rrethus i kishës së Shënavlashit dhe vazhdoi pasaj kjo histori edhe më gjatë. Ne jemi shumë të fyer, jemi të indignuar si të krishterë ortodoks. Normal ne nuk mund bëjmë revolta të cilat nuk i përshtaten etikës son, por fjalën tonë do ta themi. Dhe aq më tepër duhet kujtojmë se kjo kishë nuk është thjesht një qendër kulti e çfarëdoshme. Kjo është katedralja, do me thënë është zëmra për ne të krishterë ortodokse, zëmra kishës ortodokse. Kompleksi katedrales Ngjallja e Krishtit është ndërtuar në një trual të dhënë si kompensim nga shteti shqiptar dhe gjendet pas elisë Partisë Socialiste. Katedralja e vjetër ortodokse u shumë me dhumë nga regjimi ateist në vitin 1967 dhe në vend të saj u ndërtua Hotel Tirana. Shenjtërimi kësaj kishe të madhe katedrale u bën nëpërmjet patriarkut ekumenik dhe patriark nga gjithë bota ortodokse. Pra është një aspekt historik i pazakon në historinë e Shqipërisë. Dhe tani këto mure, ky objekt, sepse është një asambolitër, ti të vësh dorë, atëherë është jo vetëm një dhunim, por është dhe një atentat që bëhet dhe historisë. Shqipëria kërkon të mburet me paqen ndërmjet komuniteteve, por unë po them që ky nuk është një faktor paqe, ky nuk është një shembull paqen që ne mund t'i afrojmë botës. Dhe të gjithë duhet ta mësojnë se ndaj neve krishterëve ortodoks sot po kryhet një dhunim.